hojë problemi është për shkakun të çështja domethën e shpjeguar domethën çështja e muxhia domethën e gabimet e ty në akide dhe çështja domethën me ta. Tash është problemi për shkakun problemi të shumë vëllazni, për shkakun që ne jam me ta ose po morja pjesë domethën në tribunat e tyne, ose po në ligjatat e tyne, morja e në pej tyne, ose po edhe bashkëpunimi me ta, që është ndodhë për shumë shumë, jo që është e tribunë, jo që është e organizimi dhe shka, këtë, bashkë me ata, do më thëmë, me mërgjia ta, që është një, do më thëmë, gjëllarë të natë, cëllë të janë, të kënë, të mën edhe të ju në Shqipënia, të janë, e njëjtë. Alhamdulillah, salatu, salamu, rasulillah, wa alihi, sahbihi ecmain. Olla, fatikisht dëmën, këtë qështje është qështje dëmën që është problematike në gjithë treve qëptare dhe njerëzin të dëmën kanë kalu në ekstrem. Disa duke të pruar, duke lërgu në shdë gjë, disa duke bërë shdë gjë me gjithë lojt e bitaqive. Por, për qënë drejt dëmën, duhet pa tjetët kemi dy kushte që ka vendosë Allah në Kurane. Para është drejtësia, në dyta është dija, dinia. Çka thon Allahu më dhur për njeriu, innahu kana dhalumun jahula, ai ishte i padrejt dhe i paditur. Që nëse njeriu gjikon me dije edhe me drejtësi, duke dhënë hakun çdo kujt, atëherë them se inshallah ka për pas hajër. Normalisht ne nuk jemi dakord me murxhiet. Të nuk bëhet fjalë as në haurixhë, nuk jemi dakord. Në vonë sot jetojmë në një kohë vështirë. Ku i ke sot dietarët të cilët mëson njerëzve vetëm hakun të pastër? Ku i ke? Ku i ke? Sa janë këta sot në botë? Po që se ne do t'i lëm dijen aty që kanë dije, sepse ata janë murxhie, ose do lëm dhe dijen aty që ja që kanë tekfir tepruar, sepse ata kanë tekfir tepruar, do lëm dijen në çështje të tjera që janë saktë bëhet fjalë, kupton? Ata i bëjë që mos më marr dije për askujt. Kjo është shumë e vështirë, kupton? Se dhe mos treve tonë kur ti ke hoxhallarë të numuar me gishta. Që unë nuk kam në mendimin, as nuk kam qenë në mendimin, që ne të distancohemi nga mësimet e hoxhallarëve plotësisht. Por të përfitojmë për tyre në ato mësime që unë nuk kanë lidhe me problemin që kanë ata. Në më thënë, mjafton që ti në më të mësosh kush është problemi tyre, të dish gabimin e tyre, argumente që të bindesh për të ligje, pasaj çajën tjera merr për tyre. Që si kanë gabim. Pasaj po qesë ti domun dyshon në diçka, pyet. Pyet. Sepse këtu ka një problematikë tjetër domun që xhamati fillon pasaj bëhet edhe me parti, kupton? Kur fillon edhe domun mban qendrim. Domun pro një personi dhe kundër një personi në formë domun strikte, në të lloj forme, do të ka thënë filan që me filanin mos rri fare, mos u ashtu, kupton? Fillon njëzë me parti. Pas e filloi do njerëz dhe urren për hir të filan, jo për hir të Allahut. Kupton? Dashje patashin në të lloj, domethënë në rrugën do dalin gjëra, kupton? Edhe këtë kemi parë vet. Njerëz kulluar pa gabime nuk kemi. Kjo është përse përket marrin pjesë në mësimet e tyre. Edhe këtë lloj gjëje kanë thënë dietarët, domethënë një prej më të afërmve është Sheikh Bekir Buzeidi. Bekir Buzeidi në librin vet Hilyat at-Talib al-Ilm. Po domethënë hilje do thot rrobe, po qëllimi është domethën rrobia që zbukuron nxënësin e dijes. E ka përmend disa rregulla të kërkimit të dijes. Në të tjera ka thënë, nëse ti nuk ke dietar të mirë fillt, ku të marrësh dijen? Atëherë merr për atyrat që kanë mirësi sa të kenë, dhe leu të keqen atyrat thot. Dhe ka përmend një fjalë të bukur arabisht që thot kështu, thot ijni thimar o alqi al-hatab fi an-nar. Po ti vili frytet edhe zjarrin edhe drut hidhin zjarr. Kupton? Frytet vili, merri frytet e tyre, kurse drut hidhin zjarr. Tash ti e morë vesh që ky ku i ka gabimet. I ka gabimet te akide murxhive ose te kundat e murxhive, kupton? Tek haurixhët. Ose ka gabimet te dëmet dobia ose te çështë votimeve. E morë vesh ka gabimet e ti, kupton? Halas. Përdesa e ka gabimet të gjëra, a do thotë që i ka gabimet të gjë? Po që se e ka gabim në shumë gjëra, si që janë disa, se punë e kardave të më radhë, kupton? Në marrë, shpreti mos merë zjerë, kupton? Po unë nuk besoj se këta kanë arritur dhe në dojë grade, kupton? Po nëse njëri për i tyre ka arritur në të gradë të tjilë, si punë e kardavit, që jebë ato lefet vashë dihen në të tjetë, atër në marrë,
për këtë domethënë mund të jap një gjykim i veçantë personalisht për të. Nuk mund të jemi gjykim përgjithshëm për gjithë, kupton? Sepse nuk lejohemi përgjithësu të gjithë, duke ditur që gabimi është personal i çdo kujt dhe çdo kujt do të marrë përgjegjësi për gabimin e vet. Kupton? Kjo është për mësimet. Për selamin, unë them sot ne nuk është në dobin tonë që ne mos japim selam atyre. Edhe kjo nuk është çështje që ka bërë me dobin, domethënë që mos flasim se unë nuk e shoh domethënë që nga ana fetare ne nuk kemi ne ata që caktojmë domethënë me dobin. Nga ana fetare është Allahu që ne ka caktuar në dëmën dobin, por po them të çështje domethënë që nuk është dobishëm për ne, sepse unë nuk di një argument fetar të prerë që ne na ndalon gjithmonë për të thënë selam mbi të çive. S'di një argument prerë për këtë gjë. Madje edhe ka pas dhe prej selefëve të cilët kanë qenë shumë të ashpër kundër bidatëve, ku janë pyetur në disa momente, ka thënë mos u bëni hexhër atyre. Imam Ahmedin thoshte kush sot Kur'an është krijuar mos i flisni me gojë, mos i jepni selam, mos u falni mas tij. I kanë thënë banorët e Khurasanit, a ti bëjmë hexhër atyre që thon Kur'an është krijuar? Tha mos u bëni hexhër sepse ju nuk e përballoni dot. Mos u bëni hexhër sepse nuk e përballoni dot, sepse numri i tyre është i pakët. Kupton? Kështu që ne domethënë bëhesim siç ka thënë Shekhi Bimbazi, Allah mëshiroft, është pyet për çështje tillë dhe ka thënë, domthonjë që besimtari bashkëpunon në hajër me njerëzit. Bashkëpunon në hajër, në punë të mira, dhe distancon nga të këqijat e tyre. Kupton? Ky është rregulli i përgjithshëm, mutaawanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Bashkëpunoni me njerëzit në të mirë dhe në devotshmëri dhe në bamirësi, dhe mos bashkëpunoni me ata dhe mos i ndihmoni ata në gjunafe dhe armiqsi. Ky rregull vlen për gjithë. Qoftë edhe për bidatin. Nëse ai kërkon që të bësh një tandimosh për një punë të hajrit, për të ftuar njerëz që janë xhafira për të futur në fe. Normalisht kjo është e përbashkët, unë lejo me bashkëpunim me ta këtë gjë, kupton? Edhe pse un po të them ti bëj tëndën, kupton? Po mua nuk më domande sa të bashkëpunoj me ty. Pse? Sepse ata e dinë shumë mirë domethënë që ti i kundërshton ata disa çështje dhe kjo gjë u dieg atyre. Dhe për këtë arsye ata domethënë do distancohen dhe do përdorin të gjitha format që të hedhin dhe të hedhin poshtë dhe të largojnë nga fusha e davës. Ama ti bëjtaten, tregohu atyre dhe jepu atyre një mundësi për të bashkëpunuar me një kusht vetëm, që mos heshtën nga kota atyre. E ta dishtën që ti po nuk heshtën nga kota atyre, dy gjëra kanë përpara ata. Ose dhe njërës të sinqertë që e dun me sinqeritet. Edhe në atë moment kur ta duam femrën sinqeritet, ata nuk do mërziten për atë pse ti korrigjonat programimin e tyre, ose përndryshe do jenë njerëz që duan karrige. Në moment kur ata duan karrige, aty ata do mërziten pse ti korrigjon programimin e tyre, edhe në atë moment ata do largohen, edhe atëherë u themi erdhi për tyre, s'erdhi për nesh. Largimi erdhi për tyre, për nesh, kupton? Por nuk më këtë kam hes. Unë nuk jam thënë dem sot vëllezërve, distancioni për tyre në mënyrë totale. Kupton? Sepse fatikisht ajo që është vërtet. Ata do më thonë e në hoxëllarët sot. Ta në hoxëllarët sot. Ka për tyri dhe më që shprehin disa gjerë gabim dhe ato duen korrigjuar pa tjetër. Dhe ne në hamdëllaj imi duke përpikë të korrigjeme, po punojmë për të legjeje. Kemi kontribuar do më thonë në disa gjera, si punë e votimeve, si punë e Ramazanit, si qështë e tjera dhe cilat do më thonë kanë ato problematiket e vetë, ose qështë e kovët në mazit, kemi dhe në kontributin tonë e kemi krytë të tyrën tonë. Asaj ata kusht kujti përqej, do vitë bëshmunoj. Edhe pse unë kam parë realitet që ata shumica e tyre janë larguar, kupton? Po kjo është problemi i tyre. Unë por ne kam të hapur për çdo kënd që dëshiron të bashkunojë në hajër. Po flas për hoxhallarët, të cilët ne i njohim sot në trevat shqiptare, që do ka hajër, kupton? Ndërsa në veçantë, nëse ndonjëri prej tyre ka bërë gabime siç ka bërë Kardavi, ata nuk e pranojnë. Sigurisht Kardavi normalisht nuk e pranojnë edhe këto gabimet e tij personale, kupton? Që këtë çështje, domthonë, këtë çështje është çështje ijtihadi. Dikush e afron një person, dikush e largon, shikon nëse ka dobi, domthonë, afrimin e tij në radhë, kupton? Po sikosh domthonë edhe qendrimin e Sheikhut Islam Ibn Taymijes, i tillë ka qenë me ata që kundërshtonin, domthonë. Ata domthonë që kundërshtonin kanë qenë sufista, kanë qenë eshari, kupton, shumicë e tyre dhe kanë pas domthonë normalisht gabime të mëdha në akide të vogla. Dhe Sheikhul Islam Ibn Taymije ka shkruar libra për ta. Ndodhi kur e futën burgun e Egjiptit, donin ta vristin. Kur erdhi halifja, prisi i Egjiptit e nxori nga burgu Sheikh Hussein Temien dhe e ngriti lart. Dhe i tha, "Më jep vetë vajt ti vras gjithë hoxhallarët që kanë dashur të burgosin ty të vrasin." Sepse ata ishin bërë shkak që edhe prisin të hiqin nga pushteti, edhe hoxhallarët.
tash gjykasa, ishin hoxhallar të vendit, kishin gabime në akide. Edhe Sheikh Hussein Temi i tha, po qesë ti do t'i vrasësh ata. Tha atëherë, kush do ngelet, kush do gjykoj mes njerëzve, kush do mëson njerëzve vërtetën, kush do mëson njerëzve fenë, domethënë. Ka gabime, alhamdulillah. Un po them, un kam thënë vetë se un do ndërroja sikur kisha mundësi të bëja vetëm një modifikim të vogël të hoxhallarit. Të rregulloj ato disa gabime edhe të punoj për fenë e Allahut, se alhamdulillah duke punu. Kupton? Nuk pëlqen domthonjë që o burra ta marr dava vetëm unë, kupton? Nuk pëlqen kjo gjë, valla. Kjo nuk është puna ime, kjo është feja e Allahut, kupton? Ne gjithë duhet punojmë për ta, kupton? Ne nuk mundet një person ta përhapë fenë vetëm, nuk ka mundësi këtë gjë, kupton? Por ne përpiqemi vetëm të bëjmë një rregullim te gabimet e tyre dhe alhamdulillah ata këtu punu, sepse jo çdo gjë do ta shkëbim në vërtet, kupton? Kjo është duhet të qartë normalisht, kupton? Do të thonë ne nuk do kemi mundësi kurrë që të transmetojmë atij xhamati a do të vërtet që ne mbartim. Por qëse ne do bëjmë këtë lloj ndarjeje në këtë formë, kurrë. Dhe kjo drejt problematike, kupton? Sepse nuk është ata janë qafirë, ata musliman, valla, kupton? Ata janë vëzitan. Vëzitan kanë gabuar në disa çështje, ne duhet i korrigjojmë ata. Po flasim përgjithësi tash, jo në veçantë, mos më dalë njëri thotë mua pasaj që ti do të thonë i futë të gjithë me kallup, në një kohë që ata janë nisoje, ka dikush që është më keq, dikush më mirë. Unë vetë përgjësi. Mund të jetë dikush më keq, dikush më mirë, edhe ne jemi dakord fare, edhe domthonë inshallah do të nxjerrim ato deklarata edhe ato do këshilla të cilat janë të domosdoshme për të korrigjuar gabimet që bëhen sot. Gjithashtu nuk kemi kundër nëse dikush na korrigjon ne për gabimet që bëjmë, kupton? Por ideja është domthonë që ne nuk mund t'i lëmë njerëzit domthonë që të humbi pa u treguar. Dhe kjo lloj ndarje, kjo forma këtu do të çojë njerëzit që ata të bëhen të ndahen plotësisht. Shumë duket mua domun më arsyeshme. Allahu e di më mirë. Mund ta kem gabim në të gjitha domun thash mendimin tim, edhe po qesh është vërtet është prej Allahut, po qesh është domun është i kot, është prej meje dhe prej shejtanit.